A jemi gati, apo? Gati jemi dhe të filloj raundi i dytë për ekipin o Samir. A jemi gati, apo? Ardë rritë muzika, nëse i prishe diçka. Fillo, le të fillojnë kandomni, prit veç pak. Le të filloj kandomni, prit veç pak, veç pak. Fillo. Bëne muzikën pak, bëne ritmin pak. Këndo, këndo. Kno, kno, gjeft, kno. Cena mama, cena mama. 10 sekonda kanë qenë. Për 10 ka qenë. Për 10 sekonda. Çka? 5 sekonda. 3 sekonda. Po çato, çato gjej. Shkojmë me raundin e dytë. Gjeje kongën është loja. Okej. Hajde Naser, ja nisi koha. Loja starton. Po Po kur fillon ritmi. Po kur fillon koha. Po fol diçka. Kur dush? Fillo. Fillo, fillo. Oj Kosovë në na Fitoi ekipi o Zamir. 10 sekonda, jo fitu tje. Një me një, një me një, po. E gjetë, e gjetë, e gjetë, po e gjetë ma, ma, Një me një. ma punë se këta. Një me një.